Dhe pse ka kaluar kohë që në lagjen e re të Shëmblashit punimet e ndërtimit të pallateve kanë përfunduar, ende në zonë nuk ka jetë. Pallatet janë të mbyllura dhe në to nuk kanë hyrë familjet që do të jetojnë aty. Pamjet e marra mesditën e së premtes tregojnë se në lagjen nuk ka nisur të jetohet, dhe pse apartamentet e pallateve janë gati. Në Durrës janë 2500 familje që ende rezultojnë përfitues të bonusit qeras, dhe pse nuk e marrin atë për një viti. Këto familje pritet të strehohen në pallatet e ndurtuara ose të riparuara. E ndërsa shumë familje kanë zgjedhur të protestojnë pasi nuk ka mundësi që të paguajnë qerat, pallatet e reja të ndurtuara në zonën e Ishkënetës rinë të mbyllura. Askush nuk di asgjë pse ato nuk po vijnë në dispozicion të banorve. Në Shëmblash, ku janë ndurtuar pallatet e reja, ka ende nevoja të mëdha që lidhen kryesisht me infrastrukturën.